Mësuesja në Kamës që dhunon të miturin pushohet nga puna ku mbaro sjellje pa pranueshme. Mina Asani nuk është më mësuese në shkollën nëntëvjeçare 100 vjetori pavarësisë. Vendimi për pezullimin e saj erdhi me njëherë pas publikimit të pamjeve në një emision investigativ ku ajo shfaqej duke ushtruar dhunë fizike dhe verbale ndaj nxënësve të ciklit fillor. Pamjet çokuese të transmetuara në media tregojnë se si mësuesja godet fillimisht fëmijën 9 vjeçar dhe përdor një fjalor me terma denigrues dhe kërcënues. Shprehjet që ajo përdor rregullisht ndaj nxënësve variojnë nga idiot, kafsh, tek zhulsa dhe kokpalar. Pas pamjeve, Drejtoria Rajonale e Arsimit Parauniversitar Tiranë njoftoi ngritjen e një grupi pune për të ndjekur situatën dhe për të takuar drejtuesit e shkollës, psikologët dhe prindërit e fëmijëve të përfshirë. Me vendim të datës 25 shkurt 2026, marrëdhëniet e punës me mësuesen u ndërpren menjëherë. Për rastin reagoi edhe Ministri i Arsimit dhe Sportit Mirela Kumbaro me një mesazh publik. Një mesazh për gjithë prindërit dhe mësuesit mbi rastin flagrant të dhunës ushtruar nga një person që mban xhaketën e mësuesit si një sjellje papranueshme dhe në kundërshtim të plotë me vlerat e arsimit. Nga sot, personi nuk është më pjesë e trupës së mësuesve, ndërsa grupi punës i ngritur për këtë çështje po vjon dokumentimin e plotë të përgjegjësive. Asnjë ngjarje e tillë nuk mund dhe nuk duhet të cënoj punën me përkushtim dhe profesionalizëm dhe me pasion të mira mësuesve në të gjithë Shqipërinë, të cilët çdo ditë janë modeli më i mirë për fëmijët tanë. Respekt dhe mbështetje për ta, shkroi ajo në Facebook. Ky skandal ka ngritur pikpyetje të mëdha mbi sigurinë e fëmijëve në mjediset shkollore dhe integritetin e figurës së mësuesit.